ne duhet të bazohemi në deklaratën zyrtare të ministrisë ku punëtorët shëndetësorë do të jenë prapë në fazën e parë, domethënë të këtij kontingjenti për marrjet e vaksinave dhe si të tillë normalisht mirë presim, përkundër që mjaft është diskutuar rreth çështja të refuzimi si që është paraqiti i vakcinave nga ona personit mjekësor në gjithësisht mjekve, që në vërtet e vërtet është dikun në manë mes, nuk është këtë refuzim kategorik si që është paraqiti. Doktori, pyta se është disponimi mjekve, pra është tanë në përpara që ka pasur hezitim të madh nga stafi mjekësor, po edhe nga punëtor tjerë teknik që punojnë në përinstitutin të ndërshën dësore që të pranojnë vaksinën apo jo. Kësaj radhe, a ka më shumë disponim për të pranuar vaksinën, pra për të vaksinuar? Po, sparin e do të gjithë ke përgjithet që ndronë në disa dhonat të cilat do të prezentojnë një që nga kjo numër për 5.000 duke logaritën edhe ato të cilat janë marrë në kuks nga donacioni i kryeministrit gjithësisë dhe qeverisë së Shqipërisë. Ne logaritëm që dikun rrëth 2.200 mjek janë vaksinuar. Nëse logaritëm që nga numër total i mjekve sa punojnë, janë të regjistruar në vërtetë në Kosovë në të gjitha sektorët, të më dhe publikun dhe privatën janë 4.600, nga të cilët janë dikun rrëth 300 e 50 janë të papun dhe nëse logaritim që 400 mjek tre mujoshin e fundit kanë kalu për fazën e infektimit, atër logaritim që dikun betet dhe dikun rrëth 1.800 mjek të cilët do duhet të vaksinosh, apo të them kushtimisht që kanë hezituar.